pasur i kopar në Tanush dhe të Musafer Xhaferi. Në emër të shoqatës së luftëtarëve t'i ndajmë mirënjohje si kryetar nderi i shoqatës së luftëtarëve për komandantin e kompanisë së parë, komandant Strugën. Ju përshëndes familjet të dëshmorëve dhe invalidat të luftës dhe gjithë të pranishmë. Faleminderit. Përshëndes pari familjet të dëshmorëve dhe invalidat të luftës.